Si të opozitës, a u shantazhuat, a u tërëmët nga telefonata e ndihmës së vënë sekretarit të shtetit Palme? Ju nuk keni këtu për bërë shaka. Jo. Unë kam respekt për gjithë partnerët edhe kam folur me ta seriozisht për gjithë të shqetësime me cilat po ndeshet Shqipëria dhe për fatë keqë që kam parashikuar prej kohësh, se çfarë bëjnë ata, kjo është përgjithësi e tyre, veprimet mia janë të drejtë për drejta, janë tepër korrekte dhe koha më ka dhënë mua gjithmonë të drejtë në të gjitha veprimet dhe qëndrimet e mia. Se çfarë ka bërë opozita është çështje opozitës, nuk është çështja ime. Ju keni një roadmap, një kalendar. Si mund të zgjidhet kjo krizë? Si mund të zgjidhet kjo krizë, domosë sepse domon të gjithë e pranojnë. Po, të gjithë e pranojnë që ka krizë dhe si zgjidhet kriza. Zgjidhjen e krizës. Dhe ju çfarë keni donë nga kontaktet me ndërkombëtarët, a ka një projekt që të dakordsuar nga të gjithë? Zotri, nuk pres në zgjidhje nga ndërkombëtarët. Ata po të donin zgjidhjen e këshillit, zgjidhjet kanë qenë këtu, zgjidhjet janë në kushtetutën e Republikës së Kipris që ne kemi bërë bashkë me ndërkombëtarët. Dhe pra të kushtetutë që votu me 140 vota, ne na u puthën buzë dy ambasadorët më të rëndësishëm nga gëzimi i madh që bëmë konsensus. Ashtu sikur se për fat keq bekuan kapjen antikushtetuese të prokurorisë me 69 vota, në kundërshtim të hapur me përcaktimin kushtetues 84 vota. Po tani nuk jam duke hyrë kësaj çështje. Unë nuk e pres zgjidhjen tek diplomatë që sot janë në Shqipëri e nesër ikin në Tajikistan, apo ikin në Afganistan, apo dalin në pension. Unë zgjidhjen e pres vetëm te respektimi kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe populli shqiptar duhet të kuptojë që mund të mbrojë të drejtat e veta vetëm duke mbrojtur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe duke treguar vendin kujdo që nga presidenti i Republikës dhe cili do tjetër që cënon kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ky është themeli që i bashkon gjithë shqiptarët dhe është e vetmja mënyrë për të zgjidhur mosmarrveshjet tona të përditshme dhe të përhershme, sepse janë mosmarrveshje që vijnë vetë nga ekzistenca e demokracisë. Prandaj un kam thirrur popullin. Populli duhet të thotë fjalën e tij. Dhe un kam besim se populli shqiptar çfarë duhet bëj populli? Do të thotë fjalën e tij. Populli në radhë parë me pjesëmarrje. Pastaj tjerat do t'i komunikojmë në miting. Dakor. Ju në manifestim. Manifestim. Manifestim, kjo është fjala më e mirë. Dakor.